Edhe një herë. Mu mos më qani kryt fare, as du m'ja dit fare, fare për kur janë ju. A e ka shako zako gjestin, se më rruhet trapi hiq. Fiks, fare, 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 fare. A keni bëth, kur s'keni bëth, më morë me një kozak, vini më qani trapin mu. Pa edhe çfarë ordinere është jeni. A jeni prek se ja u ka shako gjestin kozaku, shko rrah një kozakun. A jeni prek, mërë, shkoni pra të kozaku, më qani trapin. A ka vëlla më zemër, shkoni pra më të kozaku. S'keni bëth ardekun, a më morë me një kozak, doni më hongër me mu. A, manër, a, manër, a, manër. E ju pas ka dal Rasimi të ba, e se pe një alonin. U dhefsha ftyrën me mot. Rasimi u ka shau që kënë, mër. Rasimi u ka shau grupin Kumanova, mër. Rasimi u ka shau Kosovën shpi për shpi, mër. U ka shau Shqipërinë shpi për shpi, mër, njerëz lig. Ordinera, ordekona. Për njërin që ka vdekë, më thonë, vjen keq vë ngushtime familjes, djalë i ri. Edhe më vjen keq fakti që janë djalë i ri, jo që është vëlla i dikujt. Për çdo vëlla. Barbona. Barbona ordinera. Për çdo mashkull që është fëmijë i ri, i po fajshëm vjen keq si ka vdek. S'ka lidhje sa është. Ju ka vjen, po ju jeni të paftyrë, mo jeni ordinera, ju ka dhimë sa është vëlla i gjestit, jo sa djalë i ri, apo? Ju ka dhim se është ka vdek vëllai Gjestit apo se ka vdek i djali i ri në aksident i pafajshëm? Ta di unë për çka ju ka dhim ju? Ha mor. A ju ka dhim se është djali vëllai Gjestit apo se ka vdek një djali i ri? Djali i ri. Shumë bukur, qa muti keni se përmendni Gjestin pra? Së më para bëj me kënë gjesti i vdekun se sa njoj. Djali i pa rrahën me jetën, i pa shiu jetën ala, i ri i pa fajshëm. Qa më përmeni pra vllai gjestit? Ka dek i djali i ri në Kosovë, së më rrotë mu për gjestin, pare. Askush është gjesti sa kurvat janë si gjesti në për Shqipëri e në për Kosovë. Erdi njera. Së më përfaqëson gjesti si shqiptar, pare. A se shoh si shqiptar, unë e shoh si një kokër legenit bastard, pederas mashkull është. Qa e mashkull taj, ku të përfaqëson ty si shqiptar ai? Ku, a jeni njerëz mër? As gjesti, as qa është ai tjetri, ordineri tjetër, çka është ky i Shkodrës, bile kam patriotemin për Dukagjinit. Qa është ai ordineri tjetër? Si me ka emër një i motë mërë, si me ka emër një tjetër, një i Dukagjinit është bile, e kam patriotemin. Shefe mos pasë thoni se ka emrin ai mot. Qa adresin e ka emrin më? Luizi. Po pse Luizi përfaqëson Dukagjinin e Shqipnin? Kurva moshku të ly flokt e gjesti? U prek ju, u prek shumë për gjestin ju, për Luizin. E, që me u sha nana s'keni pikë këtyre s'keni. Me u sha, me u prek Luizin e gjestin ju. Erdhe një tortovinër. E kam prima në për shpjet babit. Me u prek Luizin e gjestin të plasni. A, jo, si mi për shan fmit, mor, ton Kosovës mor, mor, ton në QK, ton grupin Kumanova, ton Shqiptarin mor, e ju nuk ju dham bysa hiq, e s'koni të supportu. A, mi u prek gjestin, e gjestin, po gjestin për twerk njifet më ordiner. E Luizi për twerk një, për flok bardha më grip konceri. O shok, Luizi e Gjesti bëjnë rrallën të parukierja, o ordinera. Janë 14 femna Gjesti në rrallë. 14 femna Luizi në rrallë më u ly flokt. U të fashin kra. Mu së më përkasin këta, për mu janë tardhën prej... Ku di unë ku prej kam, mos më përzini mu me këta. As nuk du, unë me mos më qani trapin, mu më ka arkesh se ka vdek një djalë i ri i pafajshëm, djalë 5-16 vjeç i pafajshëm, ka vdek një aksident, Zot ruja familjen, ai pas dritë e dielli atje ku është. Stop, finish, më vjen keq për një, nuk më vjen keq se ka vdek vllai i gjestit, më, një se unë e njoh për djalë të ri. Mu më mujtë e bëj gjestin tjetë kanë në atë makinë, i dekun, se sa kë djali. Ju jeni mërzit për vllën e gjestit, o vlla, jo për djalin e ri. Si vlla, o njerëz, si vlla i gjestit, oh, oh, oh. Të ordinera, re. Ordinera se plis ton çka është. re. Ju shajnë ton rëp ton ditën. Rasim Abdyli me fëmijë, me motra, me që keme, çka keni ma shpirtit, nuk mërziteni. Nuk mërziteni, mos keni dert për nona tuja, për rëp tuaj, keni dert ju për se a xheste, ka sa kozaku gjë. Shko pra pra një kozaku në keni, a dini me gjithë kozaku ku keni? A dini ku ndodhet kozaku? Shkoni për të kozaku. Shkoni për të kozaku, çajnë të prit. Kap një pushkën e shkoni. Nuk ju të rroni lesh. Shkoni për te Kozaku. Shkoni për te Kozaku, ça jeni tu prit? Kapni pushkën e shkoni. Nuk ju të rroni lesh. Gjest baba, Luiz baba. Del burra, moshkuj, lim, flok bardha, të lim, në parokeri. U të thof, thof, shkën ju atë në. E, më... E ka ardinera. E ka ardinera. Qa dhe kretë më mbani moral, ju dëni, vini më më folë mu për moral. Të ngjoj unë të lëfar la perë të më folin për moral. Të ngjoj unë këtu moral për jush. Na ka qenë Rasimi. Po ti të Rasimi ti ka qatë të lëp more ordekun, të kishe moral s'do ishe kanë të live ti e çfare. Më që të kishit kanë me moral s'do ishe shku të Rasimi, ju ka shatë në familje që ka i keni shqiptarët. Po që jeni këtë bo të Rasimi, ju ka shanë Rasimi. Pa ju ka shanë me rëpë më Rasimi të tonëve, a flitni shqip ju. Ordinera, vini e falni për moral. Për më zhdok në prej këtu. Zhogana, fmjaqa. E, lënë në ka sa Kozaku Gjestin. E, kape, shko, kape Kozakun. I tuteni Kozakut më zhytërima, a do një me armë më kreti ku mu. Këni bëllë më hangër me mu mërë. Mot se hane, u gritë krejtve. A u ka sha Kozakun, shko rranje Kozakun. Qa keni? Ju ka sha Gjestin, më rini, mërzit se u ka sha Gjestin, nuk keni mërzit se u ka sha nanat ju, jo! Pa, këtë, ku keni njerë ju, pa, së të në Na, vore, pse nuk keni ardhë në ku në herë kur ju ka sha Rasim Abdyli, cep e në cep me fis e me fëmije, me rëpe, me mota, qanë që keni në përshpia. Me UÇK, me Grup Kumanova, me Shqiptari, me Kosovë, me Shqipni, me ka flitë Shqip ju ka sha Rasim Abdyli. Pse se jeti herë më anku të unë, o erë në ka sha Rasimi, e mja fut bëk, ja, po ku keni dert, se keni dert? Po, ju ka sha Gjestin, ka sha Luizin, flok bardha. Nuk jam unë mashkull se i shkaj mas pulbardhave. Ordinera. Pulbardhat mashkuj nuk i duhen. Me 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 manikër, ordinera. Sa t'jem më gjallë jore. Sa t'jem më gjallë ku të shoh bjondinat, mashkujt bjonda i grin gurgjuj. E, zhogana. Ku të reshin e ku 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 paraqet ku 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 Ku, ku, ku e sheh veten ti të Gjesti atë Luizi? Për ku e shif ti veten mër të, të ka bardhat? Ku e shif ti veten mër? Se çohet borë e ly flok mër? E hek vetllat. E ly thejt. E shif ti veten te ta njerëz? Turp të vin. Mu të betohem zotëm karë keq për atë djalë tri, si djalë shqiptar i ri i pafajshëm zot Ruja familjen e atij atje inshallah i pushon shpirtin paqe vëlla. Për atë djalë, po me mujt të bëj me kanë Gjesti e Luizi e ton pederasta shqiptar në vend ti. Ai gjallë ka shijen jetën e ka ecë përpara. Qështu po, unë jam qështu. A s'pëlqen. Dik pjata mos çani trapin. Mos më falni për moral, se pik moralit s'ke. Daj me kallzu moral jo mu. Ere mu se hana daj. Pas keni pa jo, pa e gjeni vetë vetën atë jo, a? Budallaj. Ka sa ka zaku Gjestin. Piks parit unë nuk e shoh veten te Gjesti. Fare, as te që e ka këtë tjetëri, Luizi. Fare, nuk i shoh si patriotat mit, fare, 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 nuk i shoh si patriotat mit, hiq. Për mu janë arab, shkije, o, o turq, o nuk më plas mu prej ka janë, nuk janë shqiptar. Burri si lyë pluk, e lyë vetllat, e lyë thejt, e mdet si kurben për dredhet për mu, nuk ka burrë. Pik, as sa shqiptar. Ju dhem zemra, së më rruhet kurrë pjesë e trupit për këtë argument. Fare. Okej? Unë jam unë edhe jesi vetë. Ju ka sha Rasimi fëmi, o që ke, motra, po ju, ku keni dert ju mërë për o që ke, nëse harrova krejt. Po ku jeni mërë, jeni ata si për, jeni sot të i shohin fërë mërë. Po ku keni dert ju mërë, harrova krejt. Ku keni dert ju mërë për o që ke, për kurse, a ju veç mos të prej këtë gjeste e, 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 e Luiz, e Luiz, e, që shtu e të doni ju. Ju jau shit zotin familje, ka që bardhat. Burra si lynë thojt. Turp keni. Mu më zhdukni. Zhduk, më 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 zhduk kështu krejt, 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 krejt. Që ose një vetë burrë shqiptar, shqiptar shok. Taman, Mirë se të vesh. Se nin, zhdok mo. Ose më hajde mo me më thanë më, o Gjesti, a, Luizi, ma. Ja, mo të se anë më esh njëre. Mu, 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 dhim, mu hallim kur e kanë rra, se thash nuk rrahet një bebi vogël, se burri zgjun pederasta. Që kjo mu kallim Gjesti, po, mu kallim kur e kanë rre, kanë thanë, vje kese zeteri, o, qa ban, o, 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 O jo, mos i bje burr, tha, më thonë, natë vetëm, mos i bje ajo se për sa si mira një fëmijë 2 vjeç, se nuk zgjuhet burrin femna në pederasta. Po, si, po, po, së më se kam, mos mendoj se kam respektuar në ata, mos më duket femen mërda. Që, ka sha, gjë, kozaku, arën, ka sha kozaku, Gjestin, më, më, rënë s'ke bon sen, po, qa dhe vrasën kozakun për Gjestin, po shkon e vranje ju për Gjestin. Për mu, si Gjesti, si Luizi, si e kam temin gjaku të rrezik, shkoj shumë larg me ta, e më duken, të betuam si ato dy shoqet që dalin bashk, në për trotuar, keni pa dy shoqet që ecin bashkë në për trotuar, s'kemi, edhe kur të rrat rak kështu, kështu janë për mu shok. Burrë që ta drejtoj bile kaj herë për të, më duket vetja, ku di unë se çka kur i pres me qyre, për këtë familje, shëpe. Kaj herë më duket kur i pres me presje, thëshë më duket, a thojmë ka bëjnë si femnet, ej ha me dhon. Dektoren mot, jemi shku me i lyje. Me lyje me zi, me gxica, me bën silpik, me hek lashtë e veshit, e rrini më shumë ju në parokeri se femnat ordinera. Më ka zoni mu ju, o, unë du respektin tu, jo, se du në respektin tu, mu zhdukni. U zhdukni, më rrini jam, po shok. Ka bashku burri deri te parokirja me çu grun, e la ke aty bile mos me ranu grun, ne ke te makina prit ke grun del lokali. Tani hin burri në parokiri, gruja të të prit të lokali. Tu thafshin krat. Burri tu bon parokeri, tu bon thejt, tu bon vesh, tu bon shërpik, qa den qa keni shpit. Shkova biles në një institut, mu seth të njoni, mu seth ish burrë më shok. Prej kuksit ai, ala me djalit i shkreti, po puna ja kishte sjell kështu. Kur më del me do brum në përdur, që është kjo e birë, tha me ta fut të veshën unë, po ta... Qa e interesin me në kresë, tash, që do më fut mu në për veshën e për unë ata me shku leshin. Dektorën mosht, ma shkoj kurva. Që e një punë që është nore? O, thë, këta di, thë, jam dakord, tha me ty, se ishte ala me djalit, po puna, tha, janë kanë lypër, shumë ja unë unë leshin. Dektorën më të me që lesh. Ka mos e duroshi ma. Mu s'më keqe të shok, mu si ta unë si du. Si du hiq. Fare. Rrinë shpit vetë në punë vetë, po, o Fabio, e rrinë në shpit vetë, punë tonë, s'kom gjamë, shok, se s'u, më pa bon gjamë, më shkoj i bi, po nuk më kanë bon gjamë, për mu 100 vjeç o boshin. Vështë e diçka më vret të ju. Keni shku se të keni një Rasimin të fol për mu, keni ardhë tonë prej të Rasimit të anku tonë. Tani në gjë sekund, ka dalë ka thënë Rasimi, Kozaku ka sha Gjestin Aroni s'ka shit push. Dek torën më. E mos më hajde me mba moral, thafshin krat se Rasimi ju ka sha me të pare, me të mrame, me çka keni shpi për shpi, më. Me Kosovë, me Shqipëni, me ka flitet Shqip. Ju ka sha UÇK, ju ka sha kombe, ju ka sha feje, ju ka sha gjithë çka ka Allah e fal Zoti. E ka dalë të u bon si hoxhe të u tall lesh me fen tuj, e me fen tonë, e me tanë fetë që ekzistojnë mi tokë. S'ka lanë gja pa ju sha, e ju jeni ala aty si u ka prek morali hiq, edhe ju ka prek fakti që Kozaku ka sha Gjestin e Aroni si ka dalë zot Gjestin. Unë zot pas drejt atje ku është ai djali i ri. Pasha shpirtin e babit më dhimet në zemër sa më djali i ri e i pafajshëm. Me mujt thash për ton shpirt e bëj me pak e Gjestin në vend ti. E ky me jetu sa i pafajshëm. Edhe ndoshta ki dal burr, ky nuk ki dal si ai. E pora. Por unë po ju garantoj ju me jetë. Rrini me vëmendje, mani mend çka po ju them, ndjekni me vëmendje ditën të vijim, në qoftë se s'ka për ta shfrytëzu i Gjestin, Gjesti i pari, rastin e vllajt, për audiencë, për famë, hajde më shani mu ton marë. Po se keni tu, me xhup të kuq, me pantallona të kuq, e me brek të çu me njënë e s'kam deri që ka, e tu kallzu kushën se si e ka depilu. Moni mend që e them. Ej, unë, mu më vini, më shani trapin ju, Ua, shak, më hesni unë, më, më, se më e kam pas, qysh tashmë, qysh se të ka fillu ka pa. Po rrë se me m'dek mu, vaj, unë s'më shë kush, jo në televizor, po mu, mu, u shkaj e shprish asfaltin ku më ka dek, më, asfaltin e shkudi prej përpjetë. Shkë, aksident, aksident, asfaltin e çoj. Kot, për malin e rrëzoj, vike më marë? Të zhogana. Më ka zoni mu, jo se çka i jeta, turp të vinë. Turp. Do të më shku me Çfarë shkon me vrap po sa po ka sa po sa po gjestin. A do të më bënë ai I di po të tako me shti pushk. Më tako me shit mu push me vra kozakun të. Me vra dekun tokë. Hej, zot na ruj. Po pse shkojnë vetë me vra kozakun? Jo, jo, je të shku ti. Po pse unë është shkojnë vetë të vrasin mërë? Je kush e i madh. Nuk me pa bas ta kas kisha vra Luizin ta mi herë, për, për, për ati. Ka dal, ka dal, me radhë merë, një ka një. Po janë mush parokerit, o, Fabio, më bravo, zotit që nusën me bon, thejt nuk ka radhë, shok janë rrët quna në radhë. Tu vu extension e tu, tu, tu ly thejt. Më bravo, zotit s'ke radhë, mo, shem në radhë. Rob du mi ly në unë, njef në njënë. Ti tallu, tallu për zotin e madh tallu. Isha të muli gosh një ditë, Fabio, më bravo zotin të resha nërtim, edhe e kam pa bojnë këtë zi, thonin një tu para një do vjeç, zi si korbi. E më thotë isha të wow, thot sa shko ka për zotin, e pas ke ly bukur. Ndek shirëp të e kam kësyri i herë, Po shmarrë shok, thash, e ke seriozisht? Po, thashën të kratë, thash, edhe ti, e ke seriozisht? Djalin, po... Mos a burr, a është ndru më dha, përzia, po faqja zezja është, ma, mos dil, mos dil. Dal një javë, ka e po, po. E, a di pse? Kanë ardhur prej i ka shku hap live Rasimi sot e ju ka thon, Aroni do të më sakatu me muhabete se Aroni e nuk e nuk e ka nal kozakun, po për çka ta nalë në kozakun më shok, po nal një vet. Po janë në stradë më shok ta, kozaku. Ai ka dal, ai ka dal për në konferencë për shtyp sot? Kush? Ai pas ka dal pra që Po, ai, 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 si u ka shatan familje shqiptarëve, të tanëve. E çdo shqiptar si thot vetit shqiptar kur ta shohin rrugë do të mja futi shplak atij, po se ba kurkush. Nuk e ba kurkush. Kurkush nuk e ban. Sepse shohin vetë veten o shok, a më kupton ti, nuk e kanë nder si o sharët. Kanë nder të mos e shaj, mos e shaj këtë Big Brother, se për për familjet veta, o shaj o sa dush, se kanë nder. Se kanë që të mua beta në total kajnë. Për këtë familje se kanë seriozisht janë prek shumë, për kozakun. Po kozakun e rrilesh sa, di çe pa kozaku me shku mjaft, sa të hapin live kozaku, shkojnë i thonë një kozakut, kozaku i shoton me ropta. Ja të ftim zotin kozak. Jo, për zotin e madh me ik, jo, jo, se mi shoh këtu. Kush po të takon me ti pushk? Shkojnë te kozaku, shkojnë te kozakut. E e e, e banja në të muhabete, se po ju shoh. Ua. Oj, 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 oj. Era Yna, isha të të pana jashtë, po sa ka më që pik njerëzit rëp. Po sha familjen do të me ditë njëri kush ko se qështu a mush veni plot. Me, me, me Luiza me, me gjesta, mos e pa qa familjen mi u prek gjestin e Luizën a, nuk ta falin e familjen se ka ndër. Jo, o vlo. Po jo, o vlo, po ti e ke pa, a i ke pa mër tiktokerat tonë? Luizi, gjesti, gjesti, gjesti për famë. Okej, u shpreh keq se ai nuk nuk në rregull, nuk Okej, shko taj, pra, çka kanë prej meje? Shkojnë të ata. Ai nuk është prej, nuk atë që mendoj, o vëlla, që ashtu e mendoj, që ashtu e thoj. Unë nuk e nuk e gjykoj, as nuk e jo, jap jo, drejt. Jo, gjykoj s'bat fjalë që jo, e kupton? As nuk i jap drejt as se gjykoj më shok. Po ai nuk ka ai ka fol për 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 viktimën, ka fol fjalë më të mira, ko za, po shok, e din edhe këta. Po për gjestin si individ ka shpreh mendim të keq ai. Si individ. Ah, për ata. Po, është shok, po këta janë mërzit për ata, po ku kanë drejt ta, është shok, këta, këta janë mërzit se po mërzit të gjesti. Për shpi të babit asnjë fjalë s'e ka fol Kozaku, më në shpinë që se Kozaku ka po një fjalë keqe për smurin. Për dekun, më falë. Absolut jo. Po se ja futi mirë shdhje se ishte dhe i drogu. E pash mërë, pash. Po të që të reqë një të lypë mërë. Pse, o shok, ata thash edhe një. Një elektronët më rëpë shpije, më bon. Kur ka vazhdu ai Big Brother? Kur ka vazhdu ai Big Brother? Që vjetë, më shtator, më tetor, kur dhe që ka... Kanë moral shumë, ta kanë moral shumë. Për familjet e veta, si u shohin për çdo ditë prej rasimit, s'e kanë pikë problemit. Pikë problemit s'e kanë. Asnjë lloj problemit s'e kanë. A, për këtë u dham zemra shumë për, për Gjestit. Po, jo për vllanë e Gjestit, se s'kanë pikë ftyre këta, se për vllanë e Gjestit një fjalë të mirë s'e kanë thonë, as ngushëllime, as gjo. Kanë hallin e këtij, ha? Po, kanë hallin e këtij, se po na mërzitet edhe nuk po ka ku me shku mu depilu. Në, ku me det. Një fjalë s'e thonë. Ngushëllime familjes sinqerisht, ai pas drejtë e diellin, vje keq pasha familjen me mujtë e baj Gjestin vend ti. E këtë gjallë. A këto në tash ke fjalë? E jo me të një të më të ka shumë... Ja ku keni atë që ju përmeni emrin gjithë gjithë. No introduction needed. Fuck. Bitch. Shkoni se keni së dunë që shoh një, shqiptar, një shqiptari E sa ato që the familjet e dëshmorëve, njerëz. Jo, sha Rasimi për çdo ditë, për çdo ditë si ka pas Zoti s'e kanë problem. Nuk është vetëm ai, bre, janë një 3 4. Po, e, a kanë problem këta? Jo, ro, pik problemi. Se jashtë, mu mu prek më se dhe robi për sa to gjeste rob. Po një budallë. Hmm. Dreni? Po dreni ta kuqe. Po vlla, ke drejt. Po shok, Badheu, Badheu ka drejtat e veta me menu si don e bravo i qoftë. Ka punët e veta, unë nuk bashkangjitem kurrë në jetë teme diçka që se menoj vetë. Unë e mbylli live-in edhe maj ditë zie me dek një dëshmor i kombit, një dikush që ka dhënë kontribut për të ardhmen teme, të fëmijës teme, të ardhmen tënde, të fëmijës tanë, një kontribut madh. Që ka dhënë diçka për kombin tonë, nuk as se di se çka mot ide jeni të të pidhën tru ju, as nuk ju kuptoj sinqerisht për Zotin e madh. Fare. Për ato, për ato trima që janë të Kumanovës, që janë atje. Për ata për shpi t'babit kjo live-in po fiku TikTokun krejt për sot Gjysma janë tokë, e, e, gjysma po. janë burg përjetë. Ata janë djemë për të respektu. Po është familja e një në terezi, është. Kanë sakrifiku jetën për... Shumë bukur. Po e pra e ka i shajnë për ditë ti ta, tiktokera, se kanë problem fare. Për besë, vlla, mu më dhem shpirti kur, kur i ngjej u shajtë do. Sidomos dhe në burg. Jashtë më të për ato. Drenic. Pa lidhje, o njerëz. He, he, Markusho. Si është ky Drenica? Është... Që të them? Si... O, Sam. Ku jeni, si jeni, si jeni, Fabio, bone më mirë. Mëngjesi, vlla. Edhe dy javë jetë i kam atë. Hajde, po s'ja fut këtë, aman. A ma le kodin e TikTokut, o Fabio. Jo, do më hapi kofën sot. Si po e bën? Qa bën, o Sam? Sa, sa po gjut, Jaron? Për mes qefi. Me shne. Po, e pas ka shkrujt një koment. O Sam, Aman, du opinionin tan. Është një individ i shon ton popullin. Ose jo një, po një 15, po një apo thonë. I shon ton popullin. Ton, me UÇK, me Shqiptari, me Shqipëri. Po vlla, pash zotin se. Okej, jo, se du me Sami se pas ka shkrujt i punë. Tani, quhet dje Kozaku, edhe poli, jo, tha gushlime për djalin e rujtë zoti, ka pol pak budallaki ma vonë, e din, ja ka fut në zhije. Jam dakord, nuk i them punë keqe, bravo. Për djalin e vdekun e na ka keq tanë sa djalë i ri dhe i pa fajshëm, e të kuptu sa. Edhe mu më vjen keq se ka vdek një djalë nëne, am kupton, një djalë nëne, djalë shqiptar i ri i pa fajshëm. Për çka na vjen keq tanëve? Po nuk Jo me thanë, oj, gjesti, tani po shkunim flokë dhe po desim tonë. Se di sa sa e të kuptu. E, në qofë se ti Sam i tash e shan gjestin, nuk e jetë njeri që shan. Më falë. Une, a kam drejt mu kap me ty unë për se shave të gjestin kur është estradës ai? Jo, mara, se mu kap të mu. Në qofë se... Prap karabinier? Po, më të karabinier, tri herë më në orë, është. Me fit live? Kur njeriu lyp plum, nuk ka plum për të gjithë. O, Alisa, Alisa, merrni dhanat e autopsisë të policia dhe e kuptoni se ka vdek. Se që i mos shkruani kot, merrni dhanat e policia, për gjëna është, por merrni dhanat e policia dhe kuptoni pse ka vdek. Po vlla një gjë që ka ndodhur nuk kthehet më mbrapa. Policia ka dalë me raport tyne, kështu që Po vdek, Tani Sam, që se ti e shoh gjestin, gjesti është i estradës, nuk ka një njeri për shembull TikTok ose dy shok, a dini, janë shok për bashkë. Tani ai ose publiku i tij vinë të merren hakët e ti. Çka ka më bë me të mytur ty tash për pse shave atë? A kupton? A keni bërë, shkoni me një kozakun e kush shaj, në vason për veti hallet e mia i kryj, që i kryj? Nuk i kryj me të shame. Tani ti, unë me më sha kush, unë nuk i thëm me më sha Fabio te Sami, unë nuk i thëm Sami pse më sha Fabio. Shkoj e kapëm me Fabio në shok. Pse më shave, vëlla? Në pa qa bërët, për më nëshëm jo dhe gojet. Jo, me më po jo për moral, e jeni të do individa si janë të shau që kenë për ditë, nuk ju lejoj më. I ka pas një individ 80.000 vetë në live të shoh vorrin Adem Jasharit. 80.000 vetë në live të shoh vorrin Adem Jasharit. Hapi komentet, lej të komentoj. Dhe të mësitni mu gabim ju, unë moj përgjegjësi para Zotit, jo para jush. 80.000 shqiptarë kosovarë, shqiptarë të Kosovës se të Shqipnisë se tëna trevave i ka pasur shoh Ademin, e vorrin e Ademit. E ku ishit ju? A ishit tu i mo like? A ishit tu i mo like? Hamur! Po ose jo, a ishit tu i mo like? 80.000 shqiptarë natë për natë ju shahat vorri Ademit. Po qa keni mor? Ju nuk më intereso kush, është tjetri sot ka e ban. Është tjetri, o tjetri, o tjetri, o tjetri. Ku ishi, qa jeni ka bani ju tashi? Ju nuk e keni drejt me ju shoh familjen, as nuk keni drejt me ju shoh dëshmurt, as Skënderbeun, as Adin, se keni nuk ju dhëm zemra kurkun. A di ku ju dhëm zemra moshkujt po të moralshëm? Me ju shoh gjestin, edhe Luizellin. Këto ju dhëm zemra ju. Pik, se s'keni pik moralit ma. Bjondinët me ju sha moshkujt bjonda, ku janë të lym, e të lym thesh, e të bëm petekyn e manekyn, aty ju dhëm zemra ju. Po për zotën e madh. Tani, pëlqen s'pëlqen a realiteti. Turp ju kjo me taman. Për mu shqiptar është kush vesh pëntolt në node, shtrëngon rripin, dele bjen bukën familjes në shtëpia, një mënyra një tjetër, po i hin të lashe tjetër, po ja prek moralin tjetër. Shner. Jo të burri që shkon parukierin pikë sa bëhet me bo qerpit. Për mu s'ka lidhe.